Doja kryetare, kolegë deputet, në fillim fjalës time në fakt, do të doja që të ndalesha një kërkesë që i kemi kërkuar kryetares kuvendit në emër të grupit shumicës, që në një moment të duhur për gjatë saj seance, kuvendi Shqipërisë të mbante një minutë heshtje në kujtim të senatorit Bob Dole, i cili për ne shqiptarët është një prej politikanëve republikan amerikan, jo vetëm më mbështetës, por natyrshëm një prej atyre mbështetësve të pavarësisë Kosovës në mënyrë të veçantë, por që janë investuar personalisht për gjatë gjithë procesit të pavarësimit Kosovës. Dhe ne shqiptarët do ta kujtojmë zotin Dole si njeriu që u angazhua shumë herët se të tjerët në politikën amerikane në mbështetjet e Kosovës dhe luajti një rol të rëndësishëm në procesin e krijimit të shtetit të ri të Kosovës. Lidhjet e senatorit Bob Dole me shqiptarët filluan që në fund viteve 80, kur Kosova ishte në nështypjen dhe mizorin e regjimit pamkesh të Sloboda Miloševićit, dhe natyrshëm ishte një prej politikanëve të parë, ndoshta i pari, mos qofsha i gabuar, që vizitoi Kosovën në fillim të viteve 1990, pikërisht në vitin 1990. Dhe doja të kujtoja sot një mesazh që zoti Dole ja drejtoi aso kohë senatit. Zoti Dole në vitin 1990 ishte kryetari shumicës në senat, ku kërkonte dhe thoshte: ne besojmë fuqimisht tek demokracia, ne besojmë tek liritë individuale dhe jemi kundër shkeljeve të drejtat njeriut në Kosovë. Dhe më pas, në shtator të vitit 1998, përsëri pas kthimit nga një vizitë në Kosovë, Bob Dole do i bënte thirrje administratës së presidentit Clinton. Kujtojmë që zoti Clinton ishte zgjedhur president në një përballje direkte me zotin Dole në vitin 1996, ku thoshte: ka nga ata që thonë se gjendja në Kosovë është ndërlikuar. Në fakt gjendja është më e qartë se kur. Kjo është një luftë kundër civilëve dhe ne dim kush është përgjegjës: Slobodan Milošević. Dhe të gjithë e dim çfarë pasoi pas vitit 1998, dhe të gjithë e dim që roli Bob Dole-it në njohjen e pavarësisë Kosovës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pas nga shumica e vendeve progresiste kudo në botë, dhe sigurisht që kjo mbështetje e pakursyer e republikanëve ka vazhduar natyrshëm edhe nga pjesa tjetër e senatit, nga demokratët, do mendoj që do të ishte në nderin e kuvendit Shqipërisë që ne në një moment saktuar, si pas rregullores, është kryetarja kuvendit ajo që e vendos, dhe do t'i kërkoja edhe grupit parlamentar të opozitës Partisë Demokratike që të ishin deputetët prezent në vlerësim të kësaj figure kaq të rëndësishme, jo vetëm të politikës amerikane, por arsyetimi është dhe lidhet tërësisht me qasjen e tij shumë mbështetëse dhe pozitive ndaj çështjeve shqiptare dhe në mënyrë të veçantë ndaj pavarësimit dhe shtetformimit të Kosovës. E dyta që lidhet me çështjen, zonja ministre, shumë faleminderit që keni sill një marrëveshje të tillë, jo vetëm që do ta mbështesim, por do të mirëpristim gjithmonë marrëveshje të tilla edhe me shumë vende të tjera, të cilat me të cilat ne jo vetëm duhet të shkëmbejmë informacion, por natyrshëm të përpiqemi të risjellim në Shqipëri objekte të një rëndësie të veçantë arkeologjike, të cilat janë grabitur ndër vite, e që janë pjesë e thesarit dhe pjesë e
trashëgimisë shqiptarëve dhe që duhen rikthyer në Shqipëri. E treta dhe e fundit që ka të bëjë përsëri për të rikthyer meqense po flasim për marrëveshje me Shtetet Bashkuara të Amerikës, unë dua që ta nxis kuvendin e Shqipërisë, sikurse e kam bërë këto dy ditë të shkuara në Washington, për të nënshkruar një marrëveshje partneriteti me dhomën e përfaqësuesve në Kongresin Amerikan. Dhoma e përfaqësuesve ka një instrument që ka të bëjë me partneritetin për demokraci, ndër vendet e rajonit, aktualisht është Kosova dhe Maqedonia e Veriut, por mendoj që ky instrument do të ishte instrumenti i duhur për një bashkëpunim më të ngushtë mes Kuvendit të Shqipërisë dhe Kongresit Amerikan. Ne jemi dy vende me një partneritet të theksuar, do ta quaj on strategjik dhe të veçantë, por ky nivel i mirë partneriteti dhe do ta quaja marrëdhënie shtepër të mira në nivel diplomatik dhe politik mes dy vendeve duhet të bashkëshoqërohet edhe me një komunikim do ta quaja të vijushëm mes dy parlamenteve, Kongresit dhe në mënyrë të veçantë dhoma e përfaqësuesve dhe Kuvendit të Shqipërisë. Dhe mendoj që është momenti i duhur për ta shtrirë këtë nivel bashkëpunimi edhe mes dy legislaturës shqiptare dhe asaj amerikane, dhe unë mendoj që është diçka që natyrshëm merr edhe mbështetjen e kolegëve të opozitës, sepse e vërteta është kur bie fjala për marrëdhëniet e veçanta me Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe jo vetëm, sepse në shumë çështjet politike të jashtme ne nuk kemi dallime mes njëri tjetrit, por mendoj që është koha e duhur që ta zhvillojmë këtë nivel partneriteti sipas një kuadri që Kongresi Amerikan e ka tashmë. Partneriteti i dhomës përfaqësuesve për demokraci është në fakt ishte edhe instrumenti përmes të cilit u organizua dhe pjesa pararendse e samitit për demokraci e iniciuar nga kryetarja e dhomës përfaqësuesve zonjës Pelozi. Dhe në fund, meqense jemi në ditën ndërkombëtare kundër korrupsionit, dhe me qenë se po flasim për marrëveshje me Shtetet Bashkuara të Amerikës, besoj që gjithë e përshëndesim aktin e djeshëm të Departamentit Thesarit për të vendosur nën sanksione të rrepta financiare ata që dëmtojnë paqen dhe stabilitetin në Ballkan, dhe dje janë shpallur një sër keqbërësish, do të quaj unë, sikurse është banda e Zbonko Veselinovicit, i cili jo vetëm që trafikon në të dy anët e kufirit mes Serbisë dhe Kosovës, po është një faktor i destabilitetit në pjesën e veriut të Kosovës, dhe natyrshëm që Shtetet Bashkuara të Amerikës në mënyrë të qartë godasin dhe vendosin nën sanksione këto që punon natën dhe ditën për destabilitetin e rajonit tonë. Shumë faleminderit.